Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Nëse jeni mbi 50 vjeq, duhet të konsumoni me pa tjetër presh, e vërteta dhe ju befasoj. Presh e është nga perimet më të vjetra të një ura sot në botë, edhe pse shumë njëre se në vlesojnë, pa e ditur se është një depo e e vlerave ushqyese. Pjesa e bardhë është e pasur me sheqer natyral dhe saharoz, kurse pjesa jeshile është e pasur me vitamina dhe substanca aktive që forcojnë në sistemin imunitar. Ekspertët këshilojnë që të konsumohet i freskët ose i zjerë pak, ose të mos avullohet substanca ushqyese, si kurse janë vitamina A dhe C. Preshi, fal elementve që përmban është i mire në përmishësimin e shikimit. Aja është i pasur me vitaminën A, një vitaminë është shumë e nevojshme në funksionet e duhura të syve dhe në shëndetin e përgjithshëm të tyre. Prandaj nëse keni nevojë për këtë vitamin, mund ta gjeni të preshi. Pa haruar të përmendim se është një burim i shkëlqyerjes zea akantinës dhe luteinës, dy antioksidantët shumë të rëndësishëm të cilët mbrojnë indet e ndjeshme të syrit nga rrezet e dëmshme ultraviolet. Zhvillimi i kataraktave dhe sëmundjeve të tjera mund të degradojë syt. Ai mund të parandalojë edhe problemet kardiovaskulare. Preshi ka në përmbajtë të tifë flavonoide që mërëjnë në të gjakut nga dëmtimet të shkaktuara pre molekulave hiperaktive të oksigenit. Kjo metodë mëronë edhe e në të gjakut të prodhojnë gjithashtu një gaz natyror që quet oksid nitrik ose në. Oksidin nitrik ndihmonë në zjerimin dhe relaksimin e nëve të gjakut. Një titra avantaj i kësa i perime është të përparimi i lart i folatit, i cili është një forme bioaktive dhe në të vërtet e pranishme të gjitha pjesve të bimës, duke promovuar shëndetin e zemrë, citon brejtësaj. Preshi është i mirë për persona që vuajnë nga anemia. Ngrënja e përdiqme e preshit është një mënyre sigur për të siguruar trupit nevojën e hekurit, i do mos do shëmë për të luftuar dhe parandaluar problemet anemike. Të preshi do të gjemë në sasi të bolshme të hekurit si vitamina B, të cilat janë në parandalimin e nevojës të trurit uaj për sintezin e kolagenit dhe qelizave të gjakut. Preshi është një diuretik i shkëlqyër për organizmin dhe ju vetë. Preshi është një ndër diuretiket më të mirë natural. Diuretik quen të substance që ndihmojnë në rritin e sasi të durat të natriumit dhe në zjerë e sui të tepërt nga trupi juaj për mesurinës diuretike natural janë të dobishëm për ata individ që vuajnë nga hipertensioni, duke përfshirë këtu funksionin e veshkave dhe reduktimin e akumulimit të toksinave të cilat mund tje në nuhuj ose në kripra. Me gjithë nuk është një opcion u shqyve si preferuar për shumicën e njërzve, preshi duhet të kjetë vendin e ti të rëndësishëm në kuzhin dhe në dietën tonë ditore ushqimore. A i përbëhet nga 90% të uj dhe është një element i rëndësishëm i djetave shëndecore, pas i përmban në shqyës të vlefshëm, antioksidant të rëndësishëm, flavonoide, minerale, vitamina dhe ka kalori. Shtutimet, laboratorike kanë ka të reguar se alju, një përbërës që gjende të preshi, redukton nivelin e kolesterolit dhe aktivitetin antibakterial, antiviral dhe antifungal, citon web med. Gjithashtu, Alium zvogëlon ngurtësime në enve të gjakut duke zvogëluar presionin e gjakut duke penguar kështu forcimin e sistemi të arterjeve të uaja. Falë për mbajtje e kurit, mund të ndihmoj në luftën kundër anemis, është një burimi pasur me vitamina dhe mineralje të cilat janë esenciale për shëndetin ton, pasi për mbajtë vitamina vitale të tjela si. Acidifolik një anësin riboflavin dhe tiamin është gjithashtu një burim i mirë i vitaminës A dhe antioksidantëve të si tjera si karotenoidet, zeaxanthin, lutein, vitamina të tjera esenciale, të tjera si vitamina C, K dhe E. Vitamina C ndihmon trupin e njeriut të zhvillojë rezistencën kundër agjentëve infektiv dhe shkaktoi edhe një element të mirë kundra radikaleve të dëmshme. Kjo sasi e vogël e metaleve si kaliumi, hekuri, kalciumi, magnezi, mangani, zinku dhe seleni është e rëndësishme për trupin. Konsumi i tij mund të shoqërohet edhe me përfitime të mëdha në shëndetin tuaj, ndaj edhe ekspertët sugjerojnë preshin si një zgjidhje të shkëlqyer për ata që duan të ndjekin një dietë të shëndetshme. Pa dyshim, a i njët edhe nga qytetrimet e lashta që jep preshit kreditet për vlerat e tyre terapeutike. Gjithashtu, preshi ka shumë të mira për shëndet sa që nuk mund të i njërohet. Aja të to filloj në që nga lehtësimi i dhimjëve të fytit të këmbajtja larkë e gurve në veshka dhe rritë e luftimi që lizave të dëmshme, sa për të përmëndur disa rësue, dhe pa dyshima jo që është me rëndësishme shpesh ndoll tjetë e mire dhe për biznes. Gjithashtu, konsumi preshit ndihmon edhe në forcimin e shëndetit të veshkave, duke që në pranishme që përmban një të tete në sasjeve ditore dupëtasi që duhet të marë një eritur, i kurajon edhe funksionin e mirë të veshkave duke shërbyer si një diuretik. Preshi është i rëndësishëm për një shëndet të mirë të zemrës. Grënja e preshit ka të reguar se ullë kolesterolin e kesh dhe një të njëjtë një nko, rrit kolesterolin e mirë. Kjo është shumë e rëndësishme për të parandaluar trashin e blakave të enve të gjakot, gjë që gjende në disa loje të problemeve. Të plaka trashen shumë ose këputen ose mund të shkaktojnë atak kardiak ose dhe hemoraji. Perimet të tila si alium ku përshjetë dhe preshin të në ullin e presionit të gjakut, një faktor që është kontribues në problemet kardiake. Preshi është një burim shumë i mirë i magnezit, vitaminus B6, tiaminus, vitaminus C, folati dhe e Të gjitha këto ushqyëzve projnë për trupin e njerë jutë si stabilizator për sheqeri në gjak, po ashtu a është i mirë dhe në përthithjen e elementve të mirë të sheqeri. Preshi është i shkëllqyër për në nështë Preshi është një burim shumë i mirë i vitaminës B dhe folatit. Folatit është shumë i rëndësishëm për grasht të zana duke ullu reziku në defekteve në shtyllën kurizore. Një porcion me presht të gatuar përmban një të drejtë në editore të folatit të rekomanduar të konsumuar nga një i Preshi është për një dietë të shëndechme. Ajo është një zgjidhje e shkëlqyer për të gjithë ata që duan të ndjekin një dietë të shëndetshme, duke qenë se ka pak kalori dhe është plot me vitamina dhe minerale të rëndësishme për trupin. Preshi freskët përmban protein, lëndët të thata, ndyrna karbohidrate, celulos, krypra minerale. Lëndët kryesore minerale të preshit janë kaliumi, natriumi, kalciumi, magnezi, hekuri, fosfori, siliciumi, klori, squfuri, që api një aromë të shishme karakteristike specifike të gatesave të preshit. Preshi përmban më shumë shëqer nëse sa qepa. Ashtu si qepa përmban dhe lëndët që janë të nevojshme të domësdojshme në ndërtimin e funksioneve normale të trupit të njeriut Për andaj, si qepa dhe preshi e fute në grupin kryesor të perimeve dhe zarzavateve që njeriu, duhet i konsumoj gjdo ditë për një jetë më të gjatë. Preshi përmban më shumë vitaminë së zë sa qepa. Në 100 gram qep të njomë ose të freskët ka deri në 30 mg vitaminët së, ndërsa në 100 gram mas preshi të njomë dole nga 15 deri në 90 mg vitaminët së. Preshi mund të pregatit edhe të përdore në format të ndryshme ku nga e ti janë në gjithashtu shumë të rëndësishme. Ka dy loje të preshit, njerëzit ha në preshin në betean, që është një loj preshi me si element të mirë ushqyves. Preshi është i nëzhehtë dhe i thatë. A i mund të shkaktojë dhimbje kokën nëse zije dhe hajt ose pjetë lënguiti në mas të madhe. Gjithashtu është të rëndësishme që preshin të gatuani në një mas e jo të madhe dhe gjithashtu të mos e vloni shumë në mënyrë që të merë përfitime në shëndetin të uaj. Nëse konsumoni preshin, do t'i ofroni veti të shumë dashëruese shikimit, kockave, madje edhe element vushqyves të trupit. Preshi përmban shumë proteina, element të vitaminës C e dhe tjera. A është një burim i pasur me mangan, hekur, acid folik, vitaminën C dhe bëgjasht. Pas i shumë vushqyves, mund t'i umbas gjatë zjerjes, a i mund të këshillohet të konsumohet edhe në salata si një produkt i freskët. Pa dalim nga hudra ose qepa e kuqe, presh i përdoret edhe si erzë, ndihmon mirë në organet të frimëmarjes, në organet të në veshka, në mëlqin, në gjak dhe në vena, po s'kërce dhe të ti sugjerojë të konsumohen edhe gjethet dhe ti. Te gjëndrat e shtuarat tiroide sugjerojën kompresat të ngrohta me një presh të zjerë, Preshi dihmon në lehtësimin e kodhës, që të sona të dhe dihmon inflamacionet të mushkrive dhe të astmës. A i zvogëlon sasin e shtuar të acideve në urin, kolesterolin dhe ndyrën e gjak. Preshi përmirëson edhe qarkullimin e gjakut. Vë informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë. Të mos të zvëndësojnë në këshilan nga mjeku juaj, ose ofru e si i kujdesi tuaj shëndetësor. dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet të mundshme masat para prake ndër veprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pas i ta të gjonit këtë video, do juftoj ati bonit like dhe da shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që do informohen dhe miqtë të tut.